Ndryshe nga gjykata e posaçme, qytetarët e nxorri nga burgu ish deputetin e Partisë Socialiste Alçi Blako, të akuzuar për aferën e inceneratorëve. Gjykata e lartë rrëzoi përpjekjen e radhës së ish-ministrit të Mjedisit Lefter Koka për lirinë nga qelitë e paraburgimit. Një kolegj penal vendosi në dhomë këshillimit të mos pranojë kërkesën për ndryshim të masës së sigurisë për ish-zyrtarin e lartë në hetim për abuzime në koncesionin e inceneratorit të Fierit. Vendimi le të pandryshuar masën arrest me burg, në të cilën Koka qëndron prej dhjetorit të vitit të kaluar. Në këtë çështje në gjykatën e lartë, Koka kërkoi të prish dy vendimet e mëparshme, që e lanë në qeli për akuzat e korrupsionit, shpërdorimit të detyrës dhe pastrimit të parave. Mes argumentave për ndryshim të masës në gjykatën e lartë, ish-ministri radhiti edhe problemet shëndetësore që nuk rezultuan bindëse për nxjerrjen e tij nga qelia. Në të njëjtin vendim, gjykata e lartë nuk pranoi rekursin për zbutje të masave të sigurisë as për katër të dyshuar të tjerë të dosjes. Kjo është hera e dytë që ish-ministri nuk bind gjykatën e lartë për ta nxjerrë nga burgu. Në 31 mars, një tjetër kolegj penal nuk ndryshoi masën tjetër të sigurisë të arrest me burg, të caktuar ndaj tij për hetimin e inceneratorit të Elbasanit. Sipas SPAK, Koka ka përfituar 1.2 milion euro rryshfet në procedurën e inceneratorit të Fierit dhe 3.7 milion euro tek inceneratori i Elbasanit.